Sërish në studio me Zotin Erion Veliej. Zotin Veliej, në qëfar pike është projekti për ndërtimin e teatrit kombëtar? Momentalisht kemi një koncept ide. Ekipet, stafet, si të qeverisë, si të bashkisë, janë duke hartuar një, le të themi, kalendar të gjitha gjërave që duhet ndodhin, të gjithë hapave, pra një lloj harte të këtij rrugtimi, derisa të përfundojmë në një teatr të ri dhe modern. Koncepti ideja ka qenë breslënëse, kështu që ne do presim një propozim teknik nga grupet tona të punës, se si ne mund të maksimizojmë gjithë energjinë midis qeverisë, Ministrisë Kulturës edhe bashkisë. Pra ju këmbgulni dorën që ta ndërtoni me partneritet publik-privat, të jepni toka që janë pas teatrit, të ndërtohen 6 kulla, mos gabojmë, dhe kështu si një apendiks para tyre tjetë teatri. Nuk kemi, do më një kam dëgjuar gjithë të historit me kulla, thash kemi një koncept ide, sigurisht me një partneritet publik-privat, kush mendon që parat rriten pem, se të njëtat njërës nuk duan më shumë taksa, po duan dhe teatr të ri, po nuk do paguim as tolle, nëse ka një komp që i bën këto dhe që leku rritet në pem dhe thjesht merë i vjel, kjo ndodhe vetëm kod kolonizatore, pra shkon të Belgjika, plaçkiste Kongo, merte gjithë arin e Kongos dhe ma to bënte kryeveprat në Belgjik. Duke filluar nga katedrale, tek opera, tek baleti, tek parqet e mëdha luksoze kështu me radhë. Dhe pastaj vinte të tjerat në bank, që kur civilizoi më shumë, të bënte metron, tramvajin e kështu me radhë. Tani ajo ko iku, se cili komb sot nuk pushtohet më, ose të paktën është minimizuar fati që ti shkon dhe ja merr dikujt tjetër për të bërë këto lloj çuditëra që i ka Europa perëndimore. Sot edhe shumë qytete tjera të Bashkimit Evropian, shumë kolekt mi, po ftojnë privatin për të bërë një tërheqje të kapitalit. Sot Bashkia e Tiranës duhet zgjedhë, do marrë borxh për cielluin 24 orë, apo do marrë borxh për një grant nga qeveria. Një sekond, po të flas për Bashkinë. Nga qeveria, po të flas për Bashkinë. Për ndërtuar një teatr dinjitos, po, dinjitos si katedrale, jo si një çiban mes cakullave aty. Po të flas për Bashkinë. Para punës nuk është çiban. Po koncepti ideja u prodhua nga një prej dy arkitektëve, të cilëve Michael Bloomberg ju besoi të ngrenë dy kullat binjake. Një e Daniel Ebeskind, i dyti Bjarke Ingels. Këtu po flasim për një personazh, të cilët shumica e kryetarëve të bashkive, me që janë administratorët e asetëve në qytet, shtrihen barkas që të kenë një vepër të tillë në qytet. Ne sigurisht nën kujtimin edhe shembullin e Haxhi Qamilit themi çka na duhet në Evropa kur ne kemi peqinë dhe rrogozhinën. Pikë shembullin e Evropës. Pra, spari. Ju besoj sigurisht keni qenë në Milano. Të lutem, do ta debatojmë gjatë. Ju keni qenë në Milano. Shko, s'ka nevojë të debatojmë, unë kam ndërmend të bind ata që s'duan të bind. Unë kam ndërmend të jap një shpjegim njerëzve që spari të kuptojnë me kë kanë të bëjnë. Nëse më citon La Scala ishte një ish-kish që u shkatrua për të bërë këtë teatr. Ta mbaroj pra, të lutem. Tabuja. Ju e keni parë La Scala, ndonë është një nga godinat, fasada e saj një nga godinat më mediokre të Milanos. Por askush nuk i shkon ndërmend që atë ta shëmp. Madje aty ka dhe një muzeum. Tani, ka dhe një muzeum domë që nga Flet Volantes të kohës së Verdit deri dhe tek fustanin e Xhudita Pasës që ka luajtur Violetën, jo të Violeta Manushit që tha Rama për teatrin, po Violetës së Traviatës. Po ta don e ruajnë. Shembulli e restaurojnë. Shembulli që pse duhet don që të shembet. Shumë dashamirësisht, po ta po, them, shembulli që sapo më dhe, po, fakt është autogol më i madh që ke bërë sot. Sepse La Scala, më dëgjoj një sekond. Po, më dëgjoj. Po. La Scala është shembulli tipik i kësaj që po them unë. La Scala në fakt ka qenë një kish në katedrale në qendër të Milanës, e cila në të dy të tretat e saj u shkatrua. Pjesa e fundit që mbeti është për magazinat e dekorit dhe në fakt La Scala është eksaktësisht shembulli që unë do përdorja. E kemi atë sot epiqendër të madhe të artit dhe të kulturës Milano, pasi u rrëzua një kish ku prap ishte një histeri, si është kjo shtëpi e Zotit e tjerë, thamë po mirë, ka shtëpi e Zotit, po ka dhe shtëpi e robit. Dhe në një vend që ka mjaftueshëm kisha, a mundet që një kishë e rënuar e cila ka kosto të madhe restaurimi të zvendësohet me La Scalën? Dhe në fakt La Scala, shembulli që përmendës, është shembulli i parë në një seri prej qindra shembujsh, po i pari se ka shumë vite që ka ndodhur. Bësi kusur nga një ndërtues. I cili kishte ndërtues të madh Milano, Silvio Berlusconi. Nuk ja dhan kështu si kusur na bë La Scala. Ti marrim me radhë. Pra, shembulli që sapo përmende është eksaktësisht ilustrimi ynë.
kisha nuk mbahet më. Kam qenë aty dhe nuk më duket doon që të jetë një vepër e ndërtuar nga e para. Tani. Di doon që kështu është si tani, që në periudhën e pushtimit austro-hungarez. Un jam gati. Dhe është restauruar vit pas viti. Un jam gati. Po. Të vë një bast publik me ty. Edhe të shojmë cila historia është e vërtetë. Ajo që po them është La Scala ka qenë një kish e cila u prish që të bëj teatri i operas. Dhe po të them shembulli që sapo përmendët, cilin vit është bërë kaqën kish? Ka 10 vite më që ka kaluar. Jo, do të bëj disi histori. Vite, po jo 10 vite. Jo, mos ka, po mos ka 500 vite. S'ka 500. Se që në kohën e austro-hungarezëve kështu ka qenë. Po rëndësi këtu ka fabula, mëse nuk jam unë as arkitekt, as po marr përsipër. Po të them fabulë. Fabula që sapo përmendë është historia tipike e një teatri i cili u ndërtua duke prishur një godinë të vjetër që ishte një kishë, një katedrale. A ishte 1800 e ca, a ishte fundi viteve 1800, a fillimi viteve 1800, kjo s'ka rëndësi. Po them që fabula që sapo përdoren, në fakt i shërben kësaj kauze që po them unë. Një gjë e vjetër që nuk mund të bëhet këmbë, dhe për cilën të gjithë, dhe të cilët... Po mund të restaurohet, zoti Veljej. Po mirë, dakord. Atëherë unë të ftoj, na sillesh një projekt restaurimi. Të gjithë arkitektët, të lutem, grupi interesit. Të lutem. Ju e keni para të projekt? Të lutem, të lutem. Siç të thash, siç nuk u mbas kohë me thashë theme, për jo, po them një thashë them. Unë ju them për një projekt që kanë paraqitur aktorët dhe arkitekti. Se janë paraqit disa pra, a më kupton? Dhe ju si i gjykon? Biseda që kanë bërë dhe me zotin Kapexhiu është shumë e rëndësishme që karikatura mos bëhet arkitekturë. Mund bëhet arkitektura karikaturë. Pra një gjë që në arkitekturë ta bëjmë bëhet karikaturë. Të marrim një karikaturë, ta bëjmë arkitekturë, kjo është oksimoron në gjuhën që fleti, shumë mirë. Propozimi ynë ka qenë të bëjmë diçka të re, kur të gjithë arkitektët italianë, njerëz që marrin vesh dhe njerëz që kanë bërë studimet e tyre dhe që janë specializuar në ndërtesat e epokës fashizme, ti thuash në vitin 2018, ti shtojmë një çik fashizëm kësaj ekzistuese, apo është ndërtesa bashkisë, është ndërtesa qeverisë, është materniteti. Me ide ndonjë që ndërtesa është fashiste, gjithë një kompleksi qendror i Tiranës. Mos apo ta shpjegoj. Po pse s'ke durim, se unë sa nisa ta them. Janë këto, po janë ndërtuar me mure, me themele, me konstruksion fort, me beton, me hekur, jo me popullit, jo me mbetjet e fabrikës së shkrepseve në Milano gjatë luftës të presuara me alga, për të cilët vetë ndërtuesin atë kohë i shkruan duçës dhe i thotë kjo është e përkohshme për 70 vite mbas luftës. Tani kjo zgjati 70-80 vite tani, po shkojmë 90 mbas luftës. Unë këtë lloj histerie e kam parë përpara. Ku shkojnë ruspat aty? Unë këtë ruspat ku shkojnë në teatr? Do të shohim një kalendar kur do të bëjmë gjithë punimet. Ditë them që Tirana do ketë një super. Si do vepronin nëse ka rezistencë ka nga komuniteti aty? Tani le të kuptojmë një gjë. Nëse dikush do ta qeverisë këtë shtet dhe këtë qytet, duhet të kandidojë dhe të marrë pëlqimin e publikut. Tani, këtë rezistencë unë e kisha te këndi lodrave. Erdi presidenti i Republikës, pra jo disa personazhe të çadrës, që një ditë në çadër, një ditë në sindikat, një ditë në teatr. Nuk po flas për këtë lloj personazhe, po flas për presidentin e Republikës. Pa. Fakti që erdi presidenti i Republikës është që kryetari i bashkisë duhet dorëzohet dhe s'duhet t'i jap fëmijëve një këndë lodrash, sepse dikush për arsyet e veta politike, duke përdorur stofin e presidentit, erdhi protestoi. Nuk kemi më ke fas ku më impresionon më kjo. Pra kur pash atë histeri, atë barbari, atë vandalizëm, dhe presidentin e Republikës që e mbylli karrierën në një notë shumë të ulët, dhe që do mbahet më gjithmonë si presidenti që protestoi lodrat e fëmijëve. Ja ku jemi sot. Shko tani ke liçeni dhe në këtë orë vë bas të shplot. Dhe një hapësirë fantastike. I pash pastaj kur rregullonin bregun e lumit. Bregu lumit e drejta e njerëzve. Për teatrin kombëtar. Po flasim për bregun e lumit. Po më flasim për sheshin Skënderbej. Do të flasim për sheshin Skënderbej, jam akoma ngjysh me disa prej tyre. Sheshi Skënderbej, ndërtim palesh, Skënderbej, çudira, flasim për pazarin e ri, flasim për bulevardin e ri, pra, s'po të flas për gjëra. Pse duhet të bëhet edhe një herë don, se kam ngulte kjo me PPP se është bër kjo PPP ja si obsesion. Sepse ky shtet nuk ka 10 milionë euro nuk kushton 10 milionë. Pse? Nëse do të bësh një gjë që të jetë një zëvë që bëri Shkupi. Shkupi don Maqedonia, nuk është don Belgjika që kishte Kongon Belgje që theti. Më fal. Një shtet kështu i sajuar, po turistas. Edhe bën një teatr kombëtar shumë dinjitos. Ja ta them. E ke vënë re që qeveria që bëri atë iku. Sepse po do ikte dikur se 15 vjet pushtet do ikte. Nuk është kështu. Dhe sot të ftoj, shkon Shkup, intervisto kryetarin e ri të bashkisë, i cili thotë. Se quan shqiptarët në shtëpi. I cili thotë. Se i fitoi zgjedhjet ai doli i parë. I cili thotë. Po. Kryetari i bashkisë Shkupit. I cili thotë, ky është vendi më kiç që është bërë ndonjëherë. Hark triumfi pa pas triumf.
ndërtesa të reja antike. Nuk po diskutoj si është, nuk po diskutoj burimet financiare. Po flas për këtë. Po të lutem tani. Tani nëse ftesa jote dhe ambicia jote dhe ëndra jote është na prodhon kitchen e Shkupit, më vjen keq, duhet gjeni një kryetar tjetër. Unë gjëra kitch të shëmtuara, ti bëj antike greke, ti them kjo është Aleksandri i Madh, ku Aleksandri s'ka kaluar në jetën e Shkup. Tani më fal, kjo është një fyrje inteligjencës. Një qeveri populiste në mungesë identitetit kombëtar, bëri të gjitha të kitch me alçi edhe me gips dhe ju më thoni tani kopjo Shkupin, faleminderit shumë, nuk e kopjoj dot. Shkupi ka po, Shkupi ka pas avantazh tjetër, Shkupi para ca vitesh i ra një tërme dhe u desh të ribëj komplet nga fillimi. Dhe një pjesë e madhe e gabimeve të urbanistikës sovjetike jugoslave u rikuperuan sepse qyteti u ribë nga e parë. Por të më thuash që Shkupi kushtoi 800 milionë euro, ndërkohë u la i gjithë pjesa tjetër e vendit. Sot jam duke të them për teatrin. Dhe se don tek njerëzit është perceptuar gabim që përse mbi të gjitha përse nuk u bë me garë, se mundet ai që keni gjetur ju mund ta bëjmë më shtrenjtë. Patjetër, të vi një njerëz që mund ta bëjmë më shtrenjtë se sa dikush tjetër që po ju procedura që keni zgjedhur nuk është. Po jo më o Baparamo. Merrin që kështruar. Po. 800 milionë euro që qeveria e Maqedonisë harxhon Shkup, ne harxhon ke kjo rruga që ende që e kemi borxh s'kemi paguar. Pra, kjo është për të ilustruar që paratë janë finite. Ata nuk bën rrugë me tunel, me çmime të shtrenjta dhe katër fishim rrugës, po bën të njëjtën gaf financiare në qytetin e Shkupit. Tash, kjo është për të ilustruar që paratë janë me limit, kaq janë, por nuk rriten në përpem. O doj ne tashmë i angazhuam paratë për disa vite, sepse borxhi do të vazhdojë sa të jemi gjallë në të dy edhe fëmijët tan, për disa vite për rrugën. Do të thotë lekët që kapi të jepen zoti Velia. Do të thotë tani duke kaluar nga tema në temë. Jo, nuk kjo nuk ndihmon. Do thoni doni që na mungojnë financimet. Ti po mpyet për shëndetësim. Po jo, pra se dhe financimi që kapet që po thua janë këste vjetore të njëjtës shumë që shpenzoi për shëndetësinë parandaluese në Shqipëri, të cilat tani paguajnë ndër vite. Pra edhe këtu e ke gabim, pra nuk janë dhënë paradhënie. Përkundrazi, paradhënie i e privati ti e paguan me këste ndër vite. Kështu po bën dhe shkollat në Tiranë. Tani më rezulton për ta mbyllur këtë argument që histeria që un pash tek këndi lodrave, tek sheshi Skënderbej, kur filluan punimet ke bulevardi i ri, e ke parë bulevardin e ri, jemi gati për të shkuar ke bregu lumit. Unë e kuptoj, janë vendime të vështira. Prodhojnë histeri, parti politike si hiena që duan të përdorin çdo lloj pakënaqësie, po patjetër, po pse si u bë Parisi? Si u bë? S'po flas për Haussmannin edhe pastaj mos shkoj te kohët e Napoleonit ku u rrafshua kompleta pa shpronësim. Sot me shpronësim, me banesa sociale, me bonus qeraje, dhe aty ku dikush ka ndërtuar në mënyrë të palishme këto toka tjetrit, buz lumit, buz liçenit, ama një ditë vendi do zhvillohet, një ditë vendi do zhvillohet. Dhe fakti që përgjëra ka rezistencë do thotë që ka nevojë për debat. Do thotë që kur të kemi një ide fikse, të miratuar, do ta debatojmë më shumë. Dhe ju ç'është kjo ide kulla, vetëm kulla doni. Keni se ju kur kandiduat ta doni që nuk do ketë më ndërtime brenda UNAZ-s. Tani. Dhe jo vetëm që po ndërtoni, por ma tregosi e kam thënë tamam. Ma tregosi, nuk kam thënë këtë. Pra, thon don brenda UNAZ-s nuk do ketë më leje ndërtimi. Ndërkohë doon që jo vetëm ndërtime, po dhe kulla. Po mirë, më bëra, kjo që bën është çike pa drejtë. Se un po të sfidoj dhe po të them, ma nxirr që e kam thënë kështu. Ajo që kam thënë eksaktësisht është kjo. Tirana nuk ka pas një plan urbanistik. Do thotë dhënia e lejeve pa kriter, pa një plan, nuk mund të vazhdojë. Dhe kam thënë që ne do respektojmë moratoriumin për ndalimin e ndërtimit derisa të kemi një plan. Kur të kemi një plan, që sot është një plan për 1 milion e gjys banor deri në vitin 2050. Pra. Plani Lulzimbashi ishte për 4 milion e gjys. Pra, sikur do vinden në Shqipëri, edhe shqiptarët e Maqedonisë, edhe gjithë Kosova dhe kush jeton në Itali dhe në Greqi, dhe 4 milion e gjys do jetonin vetëm në Tiranë. Pse ishte bër? Për t'i lënë hapësirë që ti t'i jepje pa kriter. Sot, po të shikosh ndërtimet e reja, janë me kriter, respektojnë distancat. Tirana nuk prishet nga 16 ndërtime me leje. Tirana prishet nga 160.000 ndërtime pa leje. Dhe po të shikosh vetëm të ecësh në rrugë. Gjërat që të shqetësojnë dhe syrin, pra edhe njëri që nuk është arkitekt, e kupton, janë këto çibanët pa leje që ta prishin estetikën e qytetit. Dhe jo një ndërtim me leje. Sot un mund të kem sherrë me disa jam në gjyq, asnjë nga ndërtuesit para katedrales ortodokse, nuk ju vret syt ju? Ai sapo ka filluar të vishet dhe me që e numëruat, atëherë Tirana paska dy kulla, se histeria me cilën injektohet ky debat është se ku Tirana janë 200 kulla, sikur kemi La Défense. Makart kishim La Défense, po ndërtojnë aktualisht në Londër 17. Po në periferit La Défense është thellë, thellë periferi. Ja përmenda Londrën, in the city of London. City of London.
në qendër të Londrës. 17 kulla të reja. Pse ndodh kjo? Ta themun për disa arsye. Spari, ti nuk i thua dot dikujt që do të jetoj në hotel me pesë yje, ik te bregu lumi dhe ik në kombinat. Patjetër ke bregu lumin dhe do sjellim civilizim dhe pastrojm lumin, por ai që vjen do harxhoj 3 ditë në Tiranë, do shpenzoj në hoteleri, në restoran, do bëj takimet. Ju që përgjironi, ju të majtët që përgjironi ka shumë përgjiron, për këta stresat në nevojë. Dhe tani jeni duke mbrojtur këta që pretendojnë kërkojnë të flënë në hotele me pesë yje. Përkundrazi. Tek sistemi taksimit. Përkundrazi. Jeni don i ofroni lehtësi fiskale atyre që ndërtojnë kulla, ndërsa për ato që ndërtohen në periferi, don taksat janë më të lakë. Të pavërtet, sapo ja the njeriu që ka 10 fishuar taksat për ndërtimin. Pra duhem vetëm në Shqipëri mund ndodhej që të bësh armiq me gjithë ndërtuesi u 10 fishon taksën dhe pastaj të turën në fal fal. Jo takse bashkisë, takse vendosur nga qeveria. Të turën fal fal. Të lutem. Të turën pastaj analistët se i favorizon. Tanë un jam gjyq me ta. Pra o jam un armiku i këtyre, pse? Duke 10 fishuar taksën sigurisht që ka favorizuar qeveria. Dhe këtë e mohon. Ti marrim me radh. Po, i marrim me radh. Sikur thuhet disa të pavërteta rresh, duket sikur ke drejt. Por duke i lënë tjetrit në mënyrë të përgjigjet, pastaj publiku e gjykon insinuatën tënde, akuzën tënde me të vërtetën time. Nuk po mbroj ndërtuesit, se ndërtuesit kanë 10 fishu taksën. Po një turist, po të them, do rrinë në qendër, ashtu siç ne kur shkojmë u them në qytet tjetër, duam të jemi në qendër, aty ku do kemi takimet, aty ku do shohim gjërat që janë për t'u parë në atë qytet. Dhe ajo që po them është patjetër e nevojshme që hotelet të jenë në qendër. Nëse duam hotele me pesë yje, nëse duam hotele apo motele me orë, ke gjithë rrugën e kombinatit, ke gjithë rrugën e tufinës. Por nuk po themi për këtë. Pra, tani, ky turizmi që thuati që unë e avantazhoj, po ky punëson njerëz. Te Hotel Plaza punësojnë 250 vet, Hotel Tirana punësojnë 180 vet. Pra këta janë gjithë rrinë që kanë mbaruar o kulinari, o shërbim, o menaxhim hotelesh, o menaxhim klienti, o business relations, ose agjenci udhimi, pra është një industri e tërë që punon. Tani, nëse më thua që ne këtu në Shqipëri do prodhojmë mikrochipat apo do prodhojmë motor për BMW-n, ma thuaj se unë nuk e di këtë se pas kemi industri tjera. Po mua më rezulton që ne nuk e kemi këtë shkallë profesionalizmi që të bëjmë këto. Atëherë çfarë do bëjmë? Do shesim këto që kemi. Do sjellim turist që të shkojnë cak e bunkarti, cak e pazar i ri, cak e shtëpia e gjetheve, po të hanë 2-3 dreka, po të rinë 2-3 net, po të paguajnë dhe taks, se më që më përmendë po taksa e hotelit në pesë yje është 2 herë se taksa e hotelit tjetër. Pra, unë jam socialist gjithë ditën e gjithë natën. Kush ka më shumë do paguaj më shumë. Do jesh në hotel me pesë yje? Po. Taksa e gjumit dhe e shtratit është 2 herë më e lartë në hotelet me pesë yje. Me këto para bën shpenzimet e tjera. Shumica e njerëzve sot ndoshta nuk e di, po kostoja që paguan një familje për të çuar fëmijën e vet në çertë në Tiranë është 100 lekë. Kostoja reale e çfarë do të thotë mbash një fëmijë në çertë sot është 870 lekë. Pra, 7 herë apo 8 herë më shumë. Kush i paguan këtë pjesën tjetër? Po kush pra ndodh? Ja merr këtyre të pasurve dhe paguan 7 fish se sa paguan një prind që për prindit tjetër përballushëm dhe ky 7 fishi. Ju e dini që ne shpronsojmë varrezat sot me kosto sikur do ndërtonim vila dhe pallate? Me çfarë i bëjmë këtu? Se njerëzit paguan për varrezat. As për tokën, për gjithë jetën. Ndërkohë që në shumicën e vendeve të botës ti e ke me numër vitesh, pastaj futesh në një kuti në mur. Po si e bëjmë ne këtë? Ja pra, paguajnë këta që janë të pasurit, taksa 10 fish në ndërtim, paguajnë këta që janë hotelet me pesë yje, paguajnë këta që bëjnë shopping center, me ato para ne arrim të shpronsojmë dhe për varreza. Pra ndonjëherë me që patëm një ngjarje të freskët dje, kush mendoni ju që i paguën shërbimin zjarfikës? Vetëm kosto e bashkisë Tiranës dje ka qenë 50 milion lekë. Të bëj një pyetje. Ja, më fal ta mbaroj. Pra, arsyeja pse ne si socialistë besojmë që kush është më i pasur, të lejohet bëj biznes, ama do paguajmë më shumë. Që të kemi mundësi që me këto para ne të subvencionojmë gjithë punët e tjera. Kam shumë pyetje të tjera donde kohën e kemi relativisht të limituar. Ne, të fal, të përmendni. Ne vetëm një ditë menaxhimi i vetëm një qeni rrugë na kushton 50 euro. Do ta marrësh, do ta transportosh, do ta çosh në klinik, do t'i bësh një operacionin që ka një qen rrugë 50 euro në ditë. Po. Për të bërë të gjithë sterilizimin, vaksinimin, mbajtjen 3 ditë në spitalin e kafshëve. Nëse duam të cilëmi si bashki serioze, që është protokolli i Bashkimit Evropian për kafshët e rrugës. Sa po të përmenda nga çerdhë? Sa kushton, sa është fatura totale në vit? Përqind e rrugëve? Llogarit e vet 15.100 rrugë që ka Tirana, të cilët një herë duhet ta kalojnë këtë proces vaksinimi.
Pra, sa të përmenda disa shemuj dhe më vjen mirë që u çove nga Kariga. Po se më duk doon se 50 euro në ditë doon. Kur është në këtë? Unë shpresoj që mos t'i prishni vetë juve doon, se unë nuk i prish 50 euro vetë në ditë. Të lutem. As unë jam lokos se as nuk dal dregadarka, kështu që për atë mos u shqetëso. Sapo të ilustrova, flas për ato 3 ditë që është spitali, pastaj lëshohet prap ose shkon në një destinacion tjetër ku ti themi nuk ka shumë banor dhe nuk mund të shkaktoj histerinë atyre të tjerëve që pastaj nuk i duan. Se këtu të gjithë ndahemi, ca i duam, ca nuk i duam. Po sapo të përmenda disa raste, nga çertet, ke varrezat, te zjarr fikset, pra një buqet problematika është njëra më ndryshe se tjetra. Sepse është tema më e mprehur. Për të kuptuar, tani më fal. Që jeni duke krijuar një varrezë të madhe betoni se gjithë këto kulla, gjithë kjo sipërfaqe e madhe. Ta mbaroj. Ta mbaroj. Banimi. Ta mbaroj. Çfarë do bëhet sepse don 2 milion rezident jemi në shqiptarë. Tani, i dashur Ilir. Të gjithë njerëzit thonë kulla, kulla na mbytyn kulla. Kur ti pyet, sa kulla ka Tirana? Është përgjigjja që sapo thamë. Pushteti është rregullator. Më falni një sekondë. Se u kthyen në mod për shembull benzinatat. Ja të. Po shumë e rëndësishme që unë ta mbaroj këtë. Është shumë e rëndësishme që. Okej, mbaroj. Është shumë e rëndësishme ta mbaroj. Dhe nga biseda jon, ne folëm, a thua se këtu ka mira kulla. Unë përmenda një ku që është një hotel me 5 yje dhe që sot është vendi më i mirë për ndër Tiranë dhe që tuaj thon, "Oh, këtu çka si në Europë." Dhe të dytën e përmendet ti ajo që ka filluar të veshë tani. Pra sado që vin Verdall, ka vetëm 2 kulla sot në Tiranë. Po vetëm 6 do ndërtohen pas teatrit. Të lutem. Dhe në 4 rreth rrotull çeshit Skënderbej. Nuk janë pra kulla. Ajo aty tek shtat Xhuxha. Nuk janë kulla 24 kaçe. Të lutem, se mos ngatrojmë. Çfarë është një ndërtesë? Ka një studim fizibiliteti, sepse don biznesi shqiptar vepron në mënyrë të tillë. Pra, si fillim, si fillim ram. U turë ndërtuan 50 benzinata në 40 në 30 kilometra Tiranë-Durrës. Të kuptova. Dhe asnjëra nuk është rentabël. Të kuptova. Të gjitha janë një varrezë. Tani ti sqaroj. Pra, spari miti. Ai ka ky rrezik që të përsëritet ky fenomen. Të lutem. Spari miti dhe legjenda se ç'bëjmë, përshirisim një gënjeshtër disa herë derisa fillojmë të bëjmë çështën. Jo, ka përshtypjen se pra, momentalisht kemi një kull e gjys. Pra një HR exa, ajo s'është marrë fare. Pra, jemi duke folur me ankthin e mira kullave, ndërkohë kemi vetëm një çerek. Derisa të mbaroj atë, do kemi 2. Po jo 200 mijë, se jemi duke folur tu sikur çdo njeri ka një kull në Tiranë. Nuk është ky rast. E dyta. Ne kemi sot në Bashkinë e Tiranës 5 kërkesa. 5 kërkesa. 5 kërkesa për hotele me 5 yje. Crown Plaza, Hyatt, Four Seasons, Marriott, Accor. Të 5-ve, di çfarë ju kemi thënë deri tani? S'kan vendet. Ma thuaj një vend të qendror që ka 200 dhoma. Që dikush mund të ketë akses edhe në teatr, edhe në opera, edhe në ministri, edhe në bashki, edhe në bizneset kryesore, banka, institucione siguracionesh. 5 hotele që ne sot s'kemi ku t'i çojmë. Pse sa i do një ndërtesë me standard? Ne të gjithë kemi udhëtuar jashtë. Unë e kuptoj, ne mund ta bënim këtë debat historik në vitet 90 kur njerëzit kishin parë botë me sy, e thoshin na mytën kullat. Po në një qytet që ka vetëm një gjys dhe një kjo kull që është sot, që është plaza, tashmë është duke u negociuar. Ndërtesa pranë stadiumit Qemal Mustafa tashmë është marrë nga Marriott. Për Sheratonin tashmë ka 4 hotele që kanë bërë një ofertë. Dgjova Marriott i ka marrë po, kullon po, që kontratohet, ka marrë kontratohet tek stadiumi Qemal Mustafa. Ka një marrëdhënie paraprake, ka një marrëveshje paraprake që ajo ti dorëzohet Marriott. E sigurisht tani ata do duhet futen për interiorin, për dizajnin sepse ata kanë një standard. Pra kur dikush flen në një Marriott, pavarësisht nëse gdhihet në Alabama, në Osaka, në Tiranë apo në Kigali, po, standardi njëjtë. Është standardi i njëjtë. Kështu që tani ata do duhet ndryrin me standardin. Po a mund ta bëjnë këta në një ndërtesë ekzistuese, në një ndërtesë si ndërtesa që kemi në Tiranë që 6 kate me lek, 5 kate për legalizim dhe ti thua ti tani këtë ja kam shit vllajt, këtë kunatit, këtë njonit partisë që më ndihmoi për ndërtesën dhe ti tani bën një hotel, kjo snoth, snoth. Kështu që jemi detyruar për një vend që i rre gjoksit si gorilla dhe thotë ne do bëjmë turizmin namin, ne s'kemi ku t'i vëmë. S'kemi ku t'i vëmë. Dhe fakti që sot në studio duken zgjuar mira kulla, ndërkohë që në terren është vetëm një gjys, do thotë që ne jemi në disproporcion historik. Besoj se e zauruam këtë. Flasim doon për tarifën që ju me këmbgulje rritë tarifën e ujit. Tha doon që e bët me këtë qëllim se brenda 5 vjetëve Tirana do ketë ujë 24 orë. Po pse nuk e veprua siç u veprua në Korçë? Doon që u sol fillimisht ujë 24 orë, pastaj u rrit tarifa. Ta shpjegoj më rrap. Po. Spari se qeveria shqiptare e gjeti kufirin e borxhit në 7% GDP-s, do thotë që nuk merrte dot më borxh. Kur filloi ky investim në Korçë, ishte akoma koha kur Ben Blushi dhe Niko Peleshi ishin prefekt, Fatustano ishte kryeministër, Shqipëria kishte nivelin e borxhit 30%. Fatustano me gjithë këshillat që kishte,
apo ajo qeverisë socialiste me gjithë degradimin që pati, nuk e shkatroi dhe nuk e dogji vendin. Pra la një ark të shëndosh që t'i jepte mundësi qeverisë tjetër të merrte borxh. Do të thotë që momenti kur u morën ato detyrime në qytetin e Korçës ishte një moment komplet tjetër, edhe një Shqipëri me një bilancë financiare komplet ndryshe. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, kjo nuk është një rritësi e Korçës. Sfidoj tani merr dikon telefon Korçë e ka ujin mbi 119 lek për metër kub. Në Tiranë është 65. Në Kamës, ku 80% janë mendim ekonomik, është 67. Jemi prapë ke niveli më i ulët. U rrit mjaftueshëm 20 lek, 20 lek, ajo që rëndom t'i ja hedhni Lypsi, por kësaj herë Lypsi është qyteti yt. Lypsi është Tirana. Si një mënyrë për t'i thënë Berzhit që na e dha besimin më një herë, që a po këta kanë fuqi të marrin borxh, se mund ta paguajnë. Ne ishim sot, më fal, përpara se të bënim reformën e ujit, ne ishim në një listë zez. Nuk i afroheshin dot asim banke. Tash janë bankat që po na afrohen, se thon këta jo vetëm menaxhuan mirë, jo vetëm 98% e paguajnë, jo vetëm kanë filluar ta kursejnë, se tani që u rrit qoftë edhe prap, edhe pse është më pak se Kamza, vetëm kjo rritje psikologjikisht e bën diku thotë, jo mos jam duke la makinën me ujë të pishëm. Jo më nuk jam duke la tapetin me ujë të pishëm. Jo më nuk do e lë çezmën hapur pafundësisht për të dëgjuar muzikën teksa rruhem. Duket si gjëra banale, po janë këto gjëra kursimet e vogla që e kanë bërë jo vetëm rezervën ujore më të shëndetshme në Tiranë, por fuqinë tonë për të investuar. Dhe prap jemi më lirë se Kamza. Nëse Partia Demokratike është e shqetësuar, ka ulë çmimin Kamës, aty e ka të plot. Pra, kemi shërbim më të mirë, pastrim më të mirë, një bashki shumë më funksionale me taksa më të ulta se Kamza. Unë besoj që kjo është historia e suksesit të Tiranës. Nuk është suksesi vetëm i bashkisë, edhe i qytetarëve, të cilët në pjesën dërmuese e kuptojnë se janë njerëz nikoqir. Tirancët nuk janë njerëz të papërgjeshëm. Kur them tirancët, përfshin edhe tirancët e ri, që sot janë shumica. Po janë njerëz nikoqir të cilët thonë, "Ej, prit pak. Kjo është si familja jonë. Ne po nuk kursyem, si do kullandrisemi kur themi." Kështu që për të njëjtën arsye, ti e pe, u bë thirrje për protestë. Zdoli asnjëri nga Tirana. Si njerëzit tani e di çfarë, po më po kanë drejtë. Se nga që kemi abuzuar, e kemi vjedhë, e kemi shpërdoruar. Sot Tirana meriton të ketë brenda 5 viteve 24 orë ujë. Dhe nëse do bëjmë një sakrificë të vogël dhe prapë më lirë se qyteti më i varfër i Shqipërisë, që është Bathoria, Paskuqani, Babruja, Kamza, dhe nëse arrim të sukses, them që jemi mirë. Atë zjarr doon që re ajo re shumë e madhe tymi që mbyti Tiranën dje, që do të një ajo fabrika e riciklimit. Do rindërtohet sërish aty mes qendrës së banuar? Fillimisht do duhet që dalin para përgjegjësisë ata që kanë, ajo është një legjë që është dhënë fare nga Bashkia e Tiranës, sepse ka qenë në ish komunën Kashar. Pra, të gjitha lejet janë dhënë kom përpara. Ne në fakt kemi pasur, dhe nuk është sekret, një konflikt hapur me kompani të tilla dhe me gjithat shoqat, ne si bashki. Jo për çështjen e ligjit të importit mbetjeve, por për një problem lokal. Unë gjithmonë kam argumentuar që nuk është zgjidhje dalje nga varfria, rrëmimi dhe kthimi përmbys si çdo kazani. Sigurisht dhe kjo ka të histerinë e vet, jo si gjynaf. Themi, më fal, më citoni një qytet që është duke varfrin, duke futur gjithë nëpër kosha. Jo vetëm në Bombay do të ai. Po, të duket qyteti i pasur, Kalkuta duket qyteti i pasur. Eksaktësisht pra, po ilustron këtë që po them. Dhe them nuk është kjo zgjidhja. Shih sot antar nga komuniteti rom, nga komuniteti egjiptian që punojnë për Eko Tirana, që punojnë në mirëmbajtjen e bashkisë, që punojnë në pastrim gjelbrim. Shumë herë më dinjitoz ajo, se sa rrëmimi, se çfarë ndodh. Ti shkon për të marrë një kanaçë. E merr atë kanaçë që t'ia ja çosh kompanisë si kjo që u doq. Po për të marrë atë kanaçë ti ke hedhur gjithë plerat e tjera që ne sa i kemi mbledhur. Duke qenë se ke hedhur plera, janë shtuar qend dhe macet e rrugës që ushqehen dhe që pastaj infektojnë gjithë dynjën. Pra, është një zinxhir që nuk mbaron. Dhe i kam thënë dhe zotris, edhe antarëve të shoqatës, nuk është ky biznes i qëndrueshëm. Dhe me sa duket ka zot. Ajo që ndodhi ishte një prov që ky nuk është biznes i qëndrueshëm. Duke filluar nga mënyra se si përpunon deri tek mënyra. Fatmirësisht ne patëm një problematikë sidomos gjatë kohës që u ndruaj qeveria, po fatmirësisht me ministrin e ri Klosi, me task force-ën e tatimeve, ne filluam një lloj disiplinimi. Ku thamë, ej, kjo skena si do të zgjidhja? Kjo skena don inceneratori don është zgjidhja. Ajo që është zgjidhja, zgjidhja e Elbasanit. Sot nëse kaloni juve don keni kompetencë ta largoni atë që i ban nuk imagjinon malin e letrave, të mesazheve, takimeve për të larguar jo vetëm atë, por të gjithë ta çiban nga qyteti i Tiranës. Unë
kam në targetin Tiranë. Policia bashkiake ka vull që të vej të... Sepse, me ligjet tona nuk janë bashkit që japin lejet e ndërtime. Në atë kohë është dhënë nga komuna. Pa. Dhe ju dini farë minë e mi me gjyqet, dhëna të leve, dhëna nga Lulbashi, që tani po i fiton në gjykat, se me qenë përmënde kullat. Kështu që në këtë sens, një leje që tashmë është dhënë, ti nuk e farë që farë i bënë. Farë se ka dhënë komune në atë kohë. Por, sigurisht nga ta një tutje flasë ndryshë. Ajo që ne kemi bërë, ajo që ka takër bashkia, që të kufizoj zbrazin e çdo kazani. Dhe po ja them dhe njerë, kur thonë njerëzit, po pse nuk shesim rrugë, ose ti ke shitë fiqë vetë, po më kam shitë, kam shitë në pazar. Nuk ja zia rrugën dikujt. Sepse unë nuk besoj që një qytet e zgjidh varfrin ku ambulanti ja zë rrugën këmsorit, këmsori pastaj zbret nga trotuari ja zë rrugën makinës, makina pastaj shtyhet ja zë rrugën biçikletës dhe këtu të gjithë ja kemi zënë të gjithëve. Dhe asnjë nuk jeton normal. Ka një vend për të shitë, që sot Bashkia e Tiranës ka bërë pikë shitje sa dush. Gjysma janë boshë, s'ka kapacitet për aq. Por janë ca tabiate që nga kohë e Zogut, po lexosh kryetarët e bashkive 100 vjet përpara, që nga kohë e Zogut thotë, "Ore, do ta mësojmë shqiptarin si të ngrihet nga toka dhe të shesim një tezg." Dhe këtë kemi bërë ke pazarëri, këtë kemi bërë ke shkolla baletit, këtë kemi bërë ke katër dëshmorët, këtë kemi bërë në kombinat, këtë kemi bërë tek 5 maj. Pra, është një mënyrë për të sjellë një lloj civilizimi. Ku është për të shit, do shitet. Ku është për tet, do ecet, ku është për të fjet, do flihet, ku është për fest umci umci, do bëhet festa. Po jo të gjitha këto lëmë se nuk ka qytet. Përmendet të Shkarazi gjyqin e humbur me ndërtuesin e atyre kullave që do ndërtoheshin poshtë digës së liçenit. Shikoj, kjo çfarë do ndodh aty? Kjo histori, do ta zbatoni vendimin e gjykatës? Kjo histori, vendimi i gjykatës s'kam shans mos e zbatoj. Po kjo histori është si kjo historia që më përmendë e këtyre tricikluesve. Që i zë haku. Dhe po çikosh çapo ndodh sot me gjyqtarët dhe me vetingun, po i zë haku i këtyre vendimeve. Dhe Bashkia e Tiranës bëri një super përpjekje. Dhe çuditërisht, të gjithë ata që flasin kundër kullave nuk erdhën në mbështetje të kësaj. Pra, ajo që ne po kuptojmë është që këtu shumica analistëve janë në rrog të dikujt që bën kulla. Dhe i sulet bashkisë apo qeverisë? Jo, unë se kam të kompleks. Ti jo, jo. Por ne po e them në këtë studio, se po më kishin ftuar këtë studio, po ata s'mftojnë këtë studio tyre. Por ajo që jam duke të thënë është, këtu këta i shajnë kullat vetëm nëse janë të pronarit të tyre imediat. Po nëse janë të pronarit tyre ose të reklamuesit tyre kryesor, këta nuk i shajnë. Pra këta thonë janë të këqija vetëm kullat e tjetër, jo të mia. Kurse ajo që më trishton, se mirë këta që këta janë rrog dhe këta janë pero. Këta janë mercenar, marrin pushkën, bieri kryeministit, bieri kryetarit bashkisë, sa të na shiten ato tonat. Që ky është një pazar komplet i ndyrë dhe është një lojë neveritshme që unë e di që funksionon. Por them, për sa kohë që kam 10 fishut taksat, dhe me ato taksa bëj kopshte, shkolla, çer dhe rrug, koka të hëngshin. Por ajo që më vjen keq ndonjëherë është kur shikoj shumë të rinj që le themi janë këta zengjinët e rinj të gazetarisë, që vetë kanë ardhur nga një provincë tjetër, unë jam fëmijë i prindërve që kanë ardhur student Tiranë, nga Berati, nga Vlora. Nuk jam dhe baba dhe Tiranë. Unë kam lindë Tiranë, po rrënja ime s'është. Ju keni ardhur nga Gjirokastra. Jo, unë jam ende emigrant në këtë qytet, dhe them jam emigrant. Vetëm të sqaroj diçka. Pra ky qytet është histori suksesi e njerëzve që kanë ardhur nga ana e anës dhe kanë prodhuar sukses të bashkë. Ne për çfarë admirojmë Amerikën? Që arriti të prodhoi sukses nga njerëz që vinë nga mos përsërisim të çështjen e kullave. Çfarë dua të them? Ajo që më trishton është në një qytet që po rritet me 25.000 veta në vit. Unë takoj për ditë student. Dhe i them, "E, nga je ti? Nga Gjirokastra, po ti nga Dibra, po ti nga Shkodra, po ti nga Kuksi, po ti nga Vlora. Sa për jush do ktheheni në këto qytete?" 9 nga 10 e din që tani që nuk do kthehen. I 10 i thotë, "Shof." Po 9 nga 10 nuk do kthehen më. Pra, Tirana do vazhdoj të rritet me 25-30.000 veta në vit. Dhe kur ti shkon këta zengjinë të rinj gazetarë, cilët thonë, "Na mytën kullat, o, po ti zogu vogël, ku jeton? Nuk je ti vetë në një ndërtes, apo jeton në shpel, apo në qadër?" Pra, vetë vinë, dhe në vend që tirancit e vjetër, dhe në babaden të jenë racist, ata e në mëmëndje hapu, sepse e kanë... Që bëra pak më parë konsistonte, që ka studim fizibiliteti. Lutëm, do në sarë si përfaqe i banimin, kërkesa dhe oferta. Aftësia një intervistusit mirë, që ta majmë në pytin që ta, dhe shtatë baroj tjetër shpjegimin. Jo, ne ju kuptova do në, ju kuptova të gjitha. Pra, ajo që... Dhe ju përmënda do në rastin e benzinatave, 20 benzinatave. Po ta themu fizibilitetin. Fizibiliteti sot në Tiran... Ose apartamenteve në Golem, që janë tre qereku të pashitur. Të lutëm. A egziston kjo rezik apo jo? Tani, të më kërkosh mua që ti qaj halin milionerëve që nuk kanë dinë të hedhin paratë e tyre, po turp ju vinë që ose s'kanë bërë fizibilitetin e benzinatave, apo të shpive në Golem. Po të flasë për Tiranë, dhe po të themë sot në Tiranë, kur kam ardhur kryetar bashki, kemi pasur një stok të pashitur apartamentesh. 12 deri në 16.000. 4.000 nuk u shitën kur, pa 12.000 u shitën, 4.000 nuk u shitën kur, për të vetëm në arsye se kishin probleme legalizimi, kishin ndërtuar katë pa leje. Nuk është ky etaloni, etaloni janë ato që janë me leje. Dhe për sa kohë që qyteti rritet me 25.000 veta në vit,
që përkthehet në 6 deri në 7000 apartamente, 6 deri në 7000 apartamente në një qytet që ka destin rritjen se si thua do dikujt, unë kam qenë deputet atje. Po si them do të një triu i ktheun me malje. Të kthehem me malje thotë, po ç'do bëjmë me malje? Minjera është mbyllur, jetojmë vetëm me ndihmë ekonomike. Shansi im është vi student në Tiranë, të gjej një punë, të martohem, të krijoj një familje, të blej një shtëpi. Dhe të krijoj jetën time këtu, se unë me malje, apo në kulcyr, apo në fushar, apo në malësitë mëdha. Kjo është menaxhosh kaosin. Ndërsa një qeveri serioze ka plan e zhvillimi. Një qeveri serioze. Që aty në Memalijaj do në shikon tenton të hapi minjerën ose jo, ose në zitë bujësin, ose në zitë blektorin. Të lutem se është një... Po të shtem shumë e gjatë. Jo, po më falë, është një labore. Shtem shumë e gjatë dhe për Zotin Rama. Kjo është fati, më falë. Jo të lutem, se jam këtu që të mbroj Zotin Rama. Po jam këtu të them atë që është e vërtet. Po pse më gjithë Skocia, kur u mbyllën minjerët, nuk ka zbritur në Londër dhe sot ti ke një disproporcion, në Skocit ka ngelë 4-5 milion vetë, ndërkohë që në kone minjera vlulzonte, kjo ndodh kudo, është një industri që mori fund. Po pse më Edi Rama ka fajin që repartet ushtarake me 200 mijë ushtar, sot në fakt kemi nevojë në NATO vetëm 8000, ç'ti bëj Edi Rama 192 mijë ushtarak vetë. Unë jam vetë fëmijë ushtarakësh. Po pse më më erdhi mirë mua që pasi unë baba ban ime më lirua nga puna dhe ishte pa punë gjithë viteve 90, po ç'a për këtë urrej unë Saliu, unë urrej dot për këtë. Se edhe Saliu mund të mbante 200 mijë ushtar në një moment që mbaroi lufta e ftohtë. Pra, në këtë sens ka ardhur kohë të logjikojmë. Janë ca industri, është si ai që ka dhënë shpirt, ti shtypja zemrën sa dush dhe bëj frymarrje gojë gojë, nuk ringjallet më. Pra, industria ushtarake, superfosfati, kallashi i policanit, të gjithë repartet kazermat, kush ndërtonte bunker, vdiqen më si industri. Tani duhet përshtatem për industri të tjera, po ti nuk i thu dot minerën që mbaroi në qymyr, shpik gjej qymyr. Po një fabrikë fasoni këpucësh apo këmishash, edhe mund të çohet aty. Janë çuar disa me dashulir, po me që merrem me biznesmen për ditën. Tash shumica italiane thotë duhet të jetë afër me portën, se nëse mua më merr 3 orë. Te kalojmë se nuk jeni më ministri punës. Më shton kost. Nuk jeni më ministri zemër, se ky është vendi. Nuk jeni më ministri punës, duhet t'ju pyes sekretari i bashkisë. Paktën e pranoni që trafiku është i mbingarkuar në Tiranë. Keni një plan, një strategji zgjidhje të kësaj të këtij kaosi? Ti përgjigjem më radhë. Në një qytet të madh ka gjithmonë trafik. Kan Tokyo, kan Paris, pra është gënjeshtar ai kryetar bashkisë që thotë do vi dhe s'do ketë më trafik. Po gjithkusht tenton ta përmirësoj. Po bravo. Tani kompania gjermane e cilën ne kemi marrë di sistematikisht që nga kohë Ramës, kohë Bashës, kohë që mat trafiku në Tiranë, na rezulton që sot kemi 20% më pak. Kemi pasur 25 hotspot. Tu fluan nga rrugë Elbasanit tek Tesa e Saukut te pallati me Shigjeta. Sot kemi një, maksimum 2 hotspote. Kryesisht Shigjeta, pallati, më fal, kryesisht Shqiponia dhe segmenti Teodor Keko, që do të filloj tani nga Ministria e Transportit dhe ARSH-ja, në bashkëpunim me bashkinë që do të bëj pastaj ndërhyrjet kapilare, ndërkohë që është zgjitur komplet pjesa nga pallati me Shigjeta deri në Farkë dhe në Lundër me unazën e re, ndërkohë që po vazhdon në Shkos dhe shumë shpejt fillon dhe rrethrotullimi i Shqiponjës, i cili do të bëhet me disa katë nën kalime mbi kalime për të zgjitur këtë të fundit. Thën kjo, nuk do thotë që në Tiranë do ketë trafik, por sa kohë që pra, do të jetosh ke vendi. Te Shqiponia do ketë mbi kalim dhe nën kalim. Mbi kalim dhe nën kalim, i cili besoj do ta zgjidhë këtë. Ama, ajo që un them gjithmonë është në disa raste. Po un vet kur fillon? Kur un kam apo takime thjesht kur un kam, në bocet në skicide. Kur un kam takime në qeveri, e kam okullaj të shkoj me biçikletë nga bashkia, tani me të kursit e dedikuar në qeveri dhe them, ora kur s'ka mund turp. Për çfarë duhet gjithë këtë angëllik i madh me ira unazës që të shkosh me makinë aty? Në një vend që ka 300 ditë diell, në një relief kryesisht të shesht. Dhe më jep shumë gazlim fakti që janë shtuar njerëz që po përdorin biçikletat. Shtuar njerëz që po blejnë dhe po ndrohen në makina elektrike, që është akoma më ekologjike. Shtuar numri njerëzve që po mbjellin pemë dhe që po kontribuojnë për qytetin. Prandaj them, ta heqim iluzionin që Tiranës do ketë trafik, kush do të jetojë në qytet madh, do përgatitet që në orën 8 në orën 8 të mëngjesit do dalin edhe 200 mijë tjerë për të shkuar. Zoti Velja, do të përpiqemi dhe unë të jemi drejt për drejt dhe me një informacion utilitar. Shqiponia dhe rruga Teodor Keko, që është le të themi unaza e Astirit, ose ajo që quhet unaza re, do të fillojnë për punë javësh investimi. Sepse aty do unë edhe unaza re dhe xhepa pafund do, që është aty do ketë zgjidhje? Do ketë zgjidhje sepse si kanë qenë ish komuna Kashar, e bërë komplet pa plan. Bashkia e Tiranës, siç thash, do të bëj rrugët pingule, ndërkohë ARSH-ja do të bëj rrugën tangjenciale. Ky është plani. Pra ne do të fillojmë me rrugët, pra bulevardet kryesore të Kasharit në gjithë zonën e Astirit, kurse qeveria do të bëj gjithë aksin që quhet rruga Teodor Keko ose ajo që ne i themi unazare. Ndërkohë, gjithë Tirana ka vetëm dy hyrje.
një që është ajo e Zogut të Zi dhe vetëm një që mbledh pjesën jug lindore që është rruga e Elbasanit. Dhe gjithë fluksi që hyn Tiranë hyn nga kjo e sot sot ka një projekt domun për një hyrje për shembull që trafiku që vjen nga Veriu të shfryhet direkt në mos vjet domun si gryk një gryk shishe jetë tek kjo shumë pyetje. Zogu i Zi. Kjo është shumë pyetje mirë. Ne sot në fakt kemi diskutuar në fund e bëra një pyetje mirë. Jo, mirë se që kjo ka realisht interes për njerëz. Po. Se sa ato të politikës. Sot kemi marrë një draft dhe një skic të parë të një hyrje që ne duam ta organizojmë në Tufin, që përfundon rruga e Arbrit dhe aty që tani po projektojmë terminale autobusësh dhe përfundimit të trafikut interurban, kështu që të paktën për verilindjen do të jetë ajo hyrje e Tiranës. Ndërkohë që sot kemi folur me disa nga bankat e zhvillimit ndërkombëtar për mundësinë e financimit për ribërjen e rrugës nga kombinati në Plepa. Ajo është një zonë që ka shumë potencial tani dhe industrial, shumë prej mini punishteve, fabrikave, le të themi të mesme, nuk po them niveli madh industrial, por me 200-300 punonjës kanë filluar transferimin në atë zonë, kështu është planifikuar dhe në planin urbanistik. Ne duhet bëjmë një terminal të panajireve në zonën e kombinatit për rivitalizuar kombinatin si një nga poliqendrat, një gjë që duam bëjmë dhe me kinostudion, dhe besojmë me këto dy hyrje të reja, tani të risistemuara dhe me terminale, po dhe me rrugë më të mira, rruga kombinat Plepa është një rrugë nacionale, pra shkomtare, nuk është një rrugë lokale. Ne kemi bërë një segment. Rruga e ndroqit. Po. Pra do ribëhet e para nga fillimi. Apo do asfaltohet, do mirëmbahet. Ka ardhur nevoja që dhe shtresat të rishihen, ndoshta kemi edhe më shumë zgjerim. Sigurisht ajo s'ka kur fluksin e autostradës, sepse autostrada lidh direkt portin, aeroportin me Tiranën. Megjithatë, jemi duke folur me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe me ARSH-n që ne të përgatitemi të fillojmë dhe aty një investim, duke pasur të paktën këto katër hyrje. Një tjetër është ajo e IKV-s në kinostudio që sjell dhe themi gjithë malësinë e Tiranës, ku gjithë malësia e Dajtit, Priskës, Shëngjergjit ka atë akses. Le të themi kemi një Pentagon, pra një hyrje me 5 drejtime të ndryshme nga gjitha anët gjeografike të vendit. Them që jemi më mirë me trafikun, po e mira s'ka fund dhe besoj që këto ndërhyrje do e sjellin pak më interesi. Unaza e re kur përfundon? Unaza e re është ndarë në disa lote. Momentanisht jemi duke punuar në lotin që shkon nga Shqiponia në drejtim bulevardit të ri, në fazën e projektimit dhe besoj mbaron shumë shpejt. Ndërkohë që sapo ka mbaruar projektimi i pjesës nga Shkoza në Tufin dhe pastaj ke Bregulumit ke bulevardi ku ato puthiten, edhe besoj që do të jetë ky rendi punëve. Pra, fillimisht Unaza e re tek zona e Astirit, ajo ka një nevojë për ndërhyrje dhe për rrugën dytësore dhe duke qenë se do të punojë bashkia dhe qeveria e ka puçur kalendarin që ai front hapet në një ditën kohë. Pastaj do të vazhdojmë nga Shqiponia drejtim Bregut të Lumit tek bulevardi i ri. Kantieri i Shqiponjës, si tha, do ketë nën kalim dhe mbi kalim. Kur hapet? Kur fillon? Besoj çështë javës. Okay. Brenda verës ne do kemi një kantier, do duhet pak durim, por kur të mbaroj do jetë shumë mirë për të gjithë. E lajmi mirë për të gjithë. Zoti Veliaj, falenderoj për intervistën. Është gjithmonë kënaqësi, falenderoj ty.